12 subjekte, kryesisht bare dhe restorante në qarkun e Korçës, janë gjobitur nga inspektorët e drejtorisë inspektoriatit shtetëror të shëndetësisë. Burime pranë kësaj drejtorie bëjnë me dije se që nga rifillimi i aksionit për zbatimin e ligjit kundër duhanit, për një javë janë vendosur 12 gjoba në subjekte që nuk zbatohej ky ligj. Rreth 4 ekipe që ushtrojnë këto kontrole mësohet se janë përqendruar këtë herë më shumë në lokalet e qytetit dhe në zonat turistike. Që nga rinisja e aksionit në datën 7 janar, sipas të njëjtave burime, mësojmë se çdo ditë objekt kontrolli janë rreth 60 subjekte kryesisht shërbimi. Qëllimi është të zbatohet ligji kundër pirjes së duhanit në ambiente të mbyllura dhe të respektohen standardet e vendosura për pirjen e duhanit në ambientet jashtë lokalit, të cilat duhet të jenë sipas legjislacionit në fuqi.